Presidenti i Serb Aleksandar Vučić zhvilloi sot një bisedë telefonike me homologun e tij rus Vladimir Putin. Shefi i shtetit serb njoftoi në rrjetet sociale se me homologun e tij rus kanë shkëmbyer mendime për të gjitha çështjet e tyre të rëndësishme dy palëshe, duke përfshirë ato ekonomike. Vučić e falenderoi Putinin që u sigurua se Serbia do të ketë sasi të mjaftueshme të gazit këtë dimër me çmime shumë të favorshme. Ai tha të ketë biseduar edhe për çështje të rëndësishme politike dhe për këtë do të flas nesër në radio televizionin publik.